Banorët e dy pallateve të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019 në lagjën nr. 5 të qytetit kanë zhvilluar një protestë para ditën e sotme përpara bashkisë. Kërkesa e tyre për përsëritur drejtuar autoritetit vendor është shembja e këtyre godinave për t'i hapur rrugë rindërtimit. Dy vite e gjysmë pas tërmetit, problematika për këto familje ka mbetur e pa ndryshuar. Aktualisht, ato jetojnë me qëra ndërsa thonë se nuk kanë asnjë përgjigje konkrete nga institucionet lidhur me rindërtimin e dy pallateve. Gjithmonë kemi pritur, këtë bëhet si më mirë, mirë po asgjë s'po bëhet. Prit, edhe gjë nuk po bëhet hiç fare. Prandaj na mërziten, s'ka ku të vëmë më keq më. Lart ska të qitëm, shkon dëm gjitha, me dyre, me penxhet, gjitha ata që hoqëm, u bën dëm fare. Tash I presim që të shemet pallati dhe të rindërtohet sa më parë. Ne jemi përfaqësia pallatit dëgjojnë, për arsye se pallati jon ka dalë në çdo lloj shkalle për të prish edhe ka shkuar çdo lloj nga instituti I ndërtimit, bashkia edhe I këmëtoja çdo gjë për të prish, ka kalu ke ministria mbrojtjes dhe atje është frenuar, nuk japin përgjigje. I shkruajm disa herë, I kemi dërguar letra çdo lloj instruksioni, çdo lloj shteti, ministria mbrojtjes me prokurorin kanë dhënë gjumë dhe nuk lëvizin më nga veni. Edhe na I bëjmë thirrje këtu këtë moment që këto hapin fondet direkt për rindërtimin ndërse s'ka asnjë. Këto vetëm një zavins ministri si bani korupcionin e udënu për korupcion, aja ka ba palati, tjertë asë s'kanë fillu akoma. Pa na I bëjmë thiret, hapi direkt fondin ministris rindërtimit për rindërtimin e durtit dhe pikrish palatit tonë, që është jenë 12 kace, s'po të di njëri gjamë, bot ka të shkoj. Këtë thirë I bëjmë ministris mbrojtjes bashkë me të rindërtimit. Kemi dërgu gjithë shka na, po bashkia nuk jep do të përgjigje që thotë është ke Ministria Mbrojtjes. Edhe na kemi me shkrim gjep që I kemi gjithë dojë shkallet kalume, të kontrolume gjithë shka. Edhe këto nuk japin ma do të spjegim se së s'kanë fonde për veti. Të presin fonde po nga ato. Për dhe sa s'ka fonde bashkia, bashkia është si puna ime që këtë shpinë, këtë këtë fonde. Edhe kanë ngell në ven. Për ato na kërkojmë Ministrisë Rindërtimit, bashkë me të mbrojtjes të nëzitojnë, një të flenë për pushime, po të nëzitojnë për punë. Palate që kërë boleje për 7 kate, ishtë të mund dhe 3 kate sipër. Edhe u thynë mes, mi po të shi, ne prezim po 2 vite gjysë, jemi për jashtë, kafshet e ka një kasolla ku shkojnë. Nërsa ne, rrimë akoma rrugëve me I fjallë. Nuk është të thonë, ne prezim përgjigje për palatin me I fjallë, që të bëhet sa më shpetë. Kjo është me I fjallë, si me thënë që nuk qanë kokë njëri për këtë problem. Dy vjetë e gjysë, u maru Laçi, u maru Shijaku, u maru Tirana, u maru në Durrësi me I fjalë, nuk ka vu dorë asë njëri me I fjalë. Pse ne në Durrës tu mos jemi të përsekutum, gjithë e kanë edhe lufta që bëhet, armiku me I fjalë është për balë, ne zdim se që kemi armik. Pse nuk veprojnë akoma, gjithë qytetet tjera janë me I fjalë marë ka fillu ndërtimet e gjitha, ne akoma, asë është prish, asë I gjo, në qitën me vrap, edhe pjaqët në shkundam, edhe gjitha me I fjallë. Përndaj që ju lutëm bashkis, edhe I bëjt tire kërë e minisit, vej dorë për Durrësin. Kjo nuk është era e parë që këta banorë protestojnë, por deri më sot, si pas familjarve, apeli drejtuar institucioneve, si qëndrore ashtu edhe vendore, nuk ka marrë asnjë përgjigje.